bëhemi bukur bukur, ta shndrojmë këtë në këtë. Por deri atëherë kemi shumë punë. Kështu që let's start. Vazhdimin e kemi këtu. Hello. Sot kemi make-up që kam kohë që ja kam premtuar dhe një goce, se donte të shikonte një Evit. Evi donte të shikonte make-up të rënd, mirë po shumica e donte të lehtë, kështu që sot do bëjmë të rënd, se më duhet edhe për një transition në TikTok. Unë nuk kam vënë asgjë në fytyrë përveç se sunscreenin. Edhe do vijojmë me kremin që unë e përdor. Po thuaj se gjithmonë kur i embryolis. Edhe të gjitha produktet që do përdor, unë do t'i bëj fe linken poshtë në description box, që kush ka dëshirë t'i bëj t'i blej. Nuk e harrojmë këtë hap, se pasaj nuk në ngjisin. Pra ta që i duan soap brows edhe që i kanë qep, kështu si luaner, se ka dhe nga to pasaj që komentojnë loj loj gjërash, pras për në TikTok. Oh my god. Se kuptojnë, do me thonë, idenë që dikush ka këshu qef, dikush e ka ashtu qef, dikush lyhet, dikush i ka qef pustë e kuqe, dikush tuk i ka... Dhe puna e vetullave. Dikush i bën tatuazh, dikush i ngre sipër, në një qiell të shtatë, si puna ime. Kam bler një produkt të ri për sa i përket vetullave. Brow Glue, nga NYX, është super. Dhe kur i laj fytyrën që duhet të bëheq make-upi me zi hikën. Pak se kam shumë përmbarë që lyhëm të në kamerë. I ngrejmë vetullat. Edhe e ullë këshu. E kështë ma gjë fokusën pas tyre tërkos? Shëndet fjerë. Vërtet. Okej, e bje që më nuk do të mbaj kajtë lartë pas tyre. Nuk e di që do bëjtë e sytë. Se në fakt nuk është se jam shumë e zonja për të sytë. Okej, një penele e bëj bukur edhe një këshu, po do një smoky eye. Do doja të bëja një smoky eye, po nuk është se e bëj dhe atë shumë mirë. Me bishin e kësaj ishe shoj. Do t'i qka rumbullake, mund të marrë qarë duash, po përdo një bish peneli. Këtë ka të mirë kjo që funksionon direkt nësa me atë, ga të binë. Rria me orë të tëra dhe më njitë eshin këtu si për e pasroja pasaj. Dhe përdojt qik primerin. I Urban Decay DC. Edhe përdojt e që pala e syrit. Shë concealer i Tartes. Edhe shumë bullues. Ne përdojt për... Concealer, obviously, por e përdore edhe për të mbuluar këto shënja që i kam nga eksperimentet e mija, do më nënë që i vedini kam përdore, kam provuar të bëj këto microblading vetë në shpi. Another story! E kam shumë problem këtë lyrien këshu, pasyra këtu, kamera këtu, e tjetë të avë për balë, tani nuk e lëbi do më. Kam parë që shumë goca më ndjekin nga Greqia, nga Italia, nga Zvicra, nga Anglia, nga Amerika. Nga shumë e lumë të fordhet. Normalisht dhe nga Shqipria është. E këshu, më të shumë të tja nga Shqipria normalisht. Po që edhe këto tjera shqiptare janë po nga bota, se unë shqip plas me kanalin tim. Kështu. Kjo është palete të artës shekullore 500 vjeçare. Po që... Edhe thjesht e bëjës... Me i se këtë mund të bëj edhe me normal... Me setting powder normal, unë të bëj në njerë me... A i shedo në njerë me setting powder varet. Thjesht për ta setur komplet të gjithën këtë. Po e të kej kejsi. Creasing, si që e. Marim të paletën e Selenës. Edhe, marim të njërën si më në kaf, si në pesh, si në kaf. Të njëtë një pinzel, pinzelat janë
Ky është e Morphe, po me zi dalohet ajo. Marim këtë ngjyrën edhe bëjmë qik të sipër të krisi komplet deri këtu. Tinë si fare si tu kam të jetëm një kafë, nuk kam një të erët, tu kam të zi. Marim një furç tjetër, marim një furç të til. Okej, tani momenti i të së vërtetës, kisë të vërtetës. Okej, kusë të lëshojsh, no? Edhe pasaj o të bëjmë blend. Kupton? Po bëjmë të pjesën këtu. O më ajo ti me këtë fokusin, që më nda. Nuk është keq, për momenti. Por pjesën tjetër, do marrë një furç. Shumë blending. Blending brush, është apo sa fatë për blending kjo, e nixit. Kam parë video që ishte mirë, TikTok, dhe kam parë dhe thash me marë. Tani do marë një ngjyrë kaf, do marë këtë ngjyrën kaf, edhe do t'a bëj blending, do t'a bëj këshu übergang, transicionit me këtë do me thëmë, si i thonë. Gjithësi, edhe aqë keshë nuk është e është, apo? Bëjmë dhe syrin tjetër. Edhe syrin tjetër, mendoj se i kam bërë binyak. Mos nga njëta vezë, nga vezë ndryshme janë këta, se më shumë se kajtë nuk e qatë i bësh. Mirë. Okej, deri diku nuk është e... Si jam e kënaqur. Se do të regulojmë, trust the process. Do bëhet kjo, tjetër njeri. Tani u mendoj të vë pak dzitë. Edhe për dzitë unë kam një super produkt të Fenty Beauty. Në shkyftu. Me dzajza, jo kam të reguar. Kush e ka par video të make-up collection, kush nuk e ka par go here, click here. Mund të kete nga ta që bezisën që flasë anglisht, erë pasere. Sa fjallë erë pasere. Mos e meni ka që seriosisht, është video YouTube-is, jemi në klasë gjullë të tërsi e që do flasim e të mëshqip. Tek tuk nga një fjallë, se fundi e tërkohës vetën video anglisht shikojmë. Mos e shumë ti, të falë këm flasë për vetën këto që venë virale në YouTube e në... Wow, wow, sa bukur njërë, wow, më pëllqeu kjo, kjo është, nuk është highlighter e këshu, është all over, qëhet kjo, është që përdo për qa dua, është gjitha ndejtu me thëmë. Ej, kjo qenë ka nona fare, super, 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 wow, nuk e ti në cilën balo do shkoj unë sot, në cilën brëmje, por okej, pse jo, njeri u ljuet edhe për të njerë mirë me vete, në fund të fundit. Më përqeu kjo, posht nuk do t'i rëndoj sytë sot, nuk duhet të vendosë shumë, në fund fare pasi të bëj konsile këto në base, ja pak hije, po do t'a lëpë shumë. Kam këtë konsile në që përdorëm dhe për syri. Por, kam dhe një concealer tjetër, të ri, që ma ka bërë dhurat jeta. Jeta në që se shikon këtë video të përshëndesje mra. Kjo është jo tja, po është i imin kjo. Nuk e din që se është kjo i riu. A, se pas se kam dytë, o thashe kisha. Kjo është. Edhe kjo është si në rozë, harova të të toja. Kjo concealer është si në rozë, nuk e di po i keni para të video që përdorin blushit me concealer për të bërë under eyes. E kemi dy në një, edhe concealer.
Edhe është si rozë. Shikoni. Nuk e di as vetë se si po lyem sot, sinqerisht u them goca. Kjo lloj pozicioni këtu më hoqi çik trurin. Çfarë e heqin ne për të sill video të riu. Për para se të thaj, tamam, të kjo pastaj është edhe kjo goxha si thon buluese. Për goxha buluese. Edhe unë mundaj të afus me për çdo rrëz këtu që mund të qej në për shtresat e palosur atë lukurës, sepse pasaj është ajo që thonë anglezët prap dalim të term anglisht KK që pëllë si e për tharë si këtë jo që i pjetë u lindër kësë është asë dem, nuk është asë i lagu tani ka dalë që duhet jetë i lagu. I like it, Picasso. Qa ndryshimi, jo? Sa ka të bëj concealeri, por gjithë si për një qikë më shumë bulim do i vendoset pak fare nga kjo. Edhe këtë nuk do të hap me beauty blender, por do të hap me concealer brush. Edhe kjo është apostafat për hapjen e concealerit, edhe për të futur në çdo shtres rrudheje. Në këtë mënyrë. Edhe pak fare blending. Duke qenë se nuk duhet të presim shumë gjatë derisa ta bëjmë setting pjesën e concealerit. Ta bëjmë tani shpejt e shpejt se pastaj na prishet dhe pastaj vazhdojmë me pjesën tjetër. Pjesën tjetër të make-upit sepse prishet të concealerit pastaj. Maj një këshu nga këto. Kjo është setting powder i Charlotte Tilbury, madje të Charlotte Tilbury. Të shalet të sitis. Dua të blej një under eyes korrektor. Që thonë është super. Ok, nuk e quam, nuk dojmë të qënë kajtë poshë këto. Edhe dhe pjo, thonë aktu. Nëse pjesën e under eyes e bërëm setting edhe për dëmë tani. Vazhdojmë me konturimin, blushin. Jo, dhe bë një make-up. Që më një. Ska mund make-up, unë arrua fare, ska mund make-up. Për make-up do përdonim, në fakt se përdonim make-up, do përdonim këto tinted moisturizer të Selenës. Por për pas se të përdonim këto, do përdonim flawless filter të CT's, Charlotte Tilbury. Të CT's. Kjo është super goza, është një nga gjërat nga produkte që unë do të ribleja. Është për të bërë një në video, një video, se dhe ma ka kërkuar një gocë, që të bëj video me produkte që kam blerë, qëfar do bleja prapë, qëfar nuk do bleja prapë. Dhe. Marim make-up brushin e Selenës, i cili ka nevoj për pastrim, kujti virada tani, edhe hapim i nëmi. Ky nuk është mbulues, por jep një glow efekt të shkëlqen fytyra. Tani do përdojmë tinted moisturizer, do i përdojmë të dyse. Ky është pak më i errët, ky është pak më i ndezur, kështu që ne i përdojmë të dy. Ato. A këtu? Së da shumë? Ja. Se në më lirë dhe pako. Ups. Ok. Rare Beauty. Ky është numër 22 VAM dhe ky është 38 neutral. 22V, 38N.
Marketing Blending me Beauty Blender. Këtë mënyrën hapte shumë tatë, se kushtë rime ato do djetor, hapte shumë tatë edhe bëjde blend një kosisht, paka shumë, i thonë që, mos arëm qafër që mos të nga duke si ku njemi statuaj. Bëjmë një liria pasaj. Më vjen për të qesh me vete se ka gota që të qeshin me batutat e mija, po mu më vjen shumë natyrshëm. Kurse. Setting. Këtu jemi so far. Nuk e di si duket në kamerë. Live duket shumë bukur. Për kompurim kemi akoma stikun e Rare Beauty-t. Edhe për blush kemi këtë Happy. Rare Beauty Happy Shade. Kjo është Happy Soul. Kjo është Happy. Çdo gjë me Happy. Mund ta marrësh edhe me fuqë. Mund ta bësh edhe viz, një lart, një poshtë. Mund të ish. Nuk e bëra vizin njësoj, sepse me zi shikoj. Po do ta rregullojmë. Pak këtu për zvogullim optik balli. Edhe këtu një çik. Pak për zbutit. Pak këtu, se kështu e kam parë një video. Edhe konturimin e hundës. Këtë ta zvogullojmë. Lexova sot një koment, po isha që t'je, po në lexova sot. Po prej ku mua personalisht, po më zi t'je nga një femër. Edhe mënyra se si kishe shku edhe një. Edhe më ndiqte. Nuk e pash kur u fik. Po thoja që unë i bëra blog. Se, jo se zdi që ati kthej, po që të meresh. E ditë, unë bëj shumë blog. Shumë. Të thua e shi nuk e prano kritikën, lololo. Nuk ka lidhje atje, unë thjesht nuk kam kohë të deal with negative, with negativity. Nuk kam kohë të merrem me njerëz negativ. Unë bëj videot e mia, kush ka qejf të më shkojë mirë, kush ka qejf të më suportoj të më kështu, shumë faleminderit. Për të tjerët merrem, pse do merrem? Për çfarë arsye të harxoj kohë nga koha ime të merrem ku? Të merrem me lloj-lloj njerëzish. Ata do ekzistojnë, ka vend për të gjithë kjo botë. Ka pas të njërë, dikush. Se ka një lëmoni dhe vërtet ka vënd për të gjithë kjo botë. Se hapa mirë, të takë në qikë. Ku është a beauty blender i vogën? Kullon! Gjeta. Unë pikin bateria këtu tani. Du të ndroj. Baterin. Definim të ajdo vinë loj concealer këtu. Snatched. Një. Ajë nuk tani precize, dhe fityrën nuk e kemi simetrike. Unë për vete jo një. Nuk e kam shumë simetrike. Më në bërëm. Të bëjë si tip liptik. Lyva dhe flokët me këtë rast. Harova të bëja. Nga kjo nuk helim shumë se është dangerous. Shumë e pigmentuar kjo gjyja. Sa pigmentuar që është. Wow. Këto tre produkte në duhen tani. Baking, blush edhe bronzer.
Ronzeri. Marrëm një furç të tillë. Ky është i makut. Edhe këtë pinzelin e nuk e di, eko pinzel më duket që janë nga këto veganet. Edhe këtë e gjeni te Müller. Flas për gocat që janë në Gjermani. Ma një pizet. Për ta bërë pak. Mo. Mo të teksuar konturimin e undës. Tani do bëjmë baking. Do ta marrë me furç këtë radhë. Marrë me atë powder puffin, do njerë me furç, varet. Under eyes area. Edhe të balë. Ok, tani do të lëmë pak të, ndërko, të nësim pak flash. Dhe kjo i si tiz. Në këto më një. Wow. Ne dhe kjo është gjenja so far. Në të njëtën furqë, do hapë që këto. Në betjet e Huda Beauty, të baking. Që bërë. Edhe, përdoni pak highlighterin e Rare Beauty. Ky ka të mi që përdore si për kremrave, produkteve kremoz, ashtu dhe si për pudrave. Shumë bobo. Shumë. Ky është nyksit, ju thash? Nyksit, matte finish, no, dewy finish. Finish sa ta. Ka që realizojmë kjerpi këtë. Excuse mua. Qëfar rimeli do përdojnë? Rimeli Es Cosmetics, shumë i mirë. Edhe kemi dhe këtë waterproof, i mund të bërdojmë të dyja. Tani, ideja është që mos të bëjmë pjesën e kapaku të syrit, se ati me i këndrurit dhe gjithmonë e bëj, por po ta bëj me kujdes nuk e bëj. Dhe me kujdes i thonë kur e bën në këtë mënyrë. Syt poshtë. Se po t'jen lartë, se ke parasysh, mu sa bëj tani. Nuk e kuptoj pse duhet të ngrej gjithë atë pasqyrë, ndërko që mund të përdoj një të vogër. Këtu normalisht u bëra pak pisë. Por duha të marrë punë më shpejt se kështu, i thaj. Tani, kalëm të koti i dytë, por të bëjmë me waterproofing e L'Oreal, e Maybelline, sorry. Si, kështë fisho L'Oreal-on. Ups. I did it again. Karova të bëjve të leva kështu të ri, sepse më humbi, ju thash që mund. Ajo, pasaj gjeta, pasaj më umbi prapë. E ku më umbi, kur përbëja gjyrat gati për Athin, sa do lyesha në darë në përgjeja. Më dha Kristina Beatrixi, më dha një laps, po ishe për pion dhe këta. E nuk, e bërë me një që të zi pastaj, po dola shumë keqë. I dhe të, prosita të rikëtë, edhe kjojtë në shade ash brown. Ga që i kam shumë të rënduar sytë, normalisht nuk duham të të projmetet e buzët. Jo se është në një regull kjo është, po jo se ndjek regullin e make-upit, por t'i është nuk përqenë vetë. Edhe bëj qikë, përqesisht bëj buzët njërë, nuk është se... Ty është lapë cicatrisë, by the way, sorry. 0-10, understated qikë. Overline. Kam këto lip plumping the role. Pak nga kjo shkëllqysi i Amazon. Për fryrje buzësh, për nuk përse. Tash në një fryrje shumë. Që të binder në sy. Po që djek për djegu. Një glenk kafeje se shumë folëm, shumë bërëm, shumë lyem.
dhe më ureni për këtë gjithë bëjt, se shumë më kanë komentuar në TikTok që s'bëjt, po unë prape bëjt. Pas janë farë qërë pikët, i ka që realizoj prapë. Më gjithë një që kjo tani, mos u të rëmni. Pas një që ti shumë po rikoha qikë ndryshimin. I know. Kapi kundi që do bëjmë tani, marë një brush të madhe, të tilë, e Huda Beauty, edhe thjesht e bëjmë në këtë mënyrë. Kjo është për ta bërë komplet setting dhe njërë të gjithën, edhe për që do një traqëmëri që mos e bjen shumë në sy kontrastet e ngjyrave. Pastron dhe pjesën e mbetur të kësaj, edhe kjo është një trik tjetër i mësuar. E lëm të thajt edhe pastrojmë me një furçë të tillë. Betullash. Ky ishte make-upi i përfunduam, duke shumë professional, paktën për mua. Si ju duket? Rate this look nga 1-10. Po më pëlqen shumë, realisht. Shihemi në videot e radhës, let me know çfarë keni dëshirë të shikoni në videot e radhës, edhe për goca që kanë dëshirë për goca që kanë dëshirë të më shikojnë ndoshta më shpesh, jam pak më aktive në story, me story në Instagram, edhe në TikTok me trende me gjëra, kështu që deri atëherë shihemi. Faleminderit shumë. Të jetë make-up i kaq flawless after 9 hours, wow. Okay, buzët janë prishur, nuk e kam prekur fare në tualetin që kur e mbaruam bashkë. Dhe mbas natorësh, this is it. Nona. Wow. Super, po e mbaj kjo se pijen drita. Po përdor dritën e banjo si ring light. Dhe neon. LED. Okay, sytë ndosha një qikë janë prishur, por luku është ende on fire.